Rreth 28.000 nxënës maturant në të gjithë Shqipëri nisën të hënën provimin e parë të maturës shtetërore. Matura shtetërore nisi me 3 qershor me provimin e gjuhës suaj. Burime nga Drejtoria Rajonale e Arsimit Para Universitar në Durrës bëjnë me dije se 2.398 maturant në shkolla publike dhe jo publike, që përfshin kjo drejtori, ju nënshtruan provimit të parë, ati të gjuhës suaj. Procesi i provimit nisi në orë të para të mëngjesit në 9 qendra provimi, që çka ka ecur normalisht. Adrianet Televizion sjell sot imazhet e fokusuara në disa qendra provimi. Më 10 qershor do të zhvillohet provimi i gjuhës shqipe dhe letërsisë, ndërsa më 18 qershor provimi i lëndës së matematikës, provimi i cili i jep fund dhe procesit të maturës shtetërore për gjimnazet publike dhe jo publike të vendit tonë.